Sot është data 15 maj, miq të dashur, edhe gëzuar ditëlindjen e gjithëve ju që festoni sot. Edhe ka ditëlindje sot që festohen. Festa, ditëlindje, gëzime, ç'të keni gëzuar, ja kalofshi sot sa më bukur, marrësh sa më shumë dhurata nga ato që e keni patur dhe për dëshirë. Ne nisim ndërkohë me ngjarjet kryesore të datës 15 maj, është sot një ditë me të vërtet për të festuar, në fakt nga të gjithë. Është dita ndërkombëtare e familjes. Kjo ditë njihet në botë që nga viti 1993, kur Kombet e Bashkuara nënshkruan rezolutën për shënimin e ditës së familjes, e cila si shtyllë e çdo shoqërie mbrohet nga Organizata e Kombeve të Bashkuara në Deklaratën Universale të Drejtave të Njerëzit. Kjo ditë simbolizon anë mban botës për krahjen e vlerave dhe rëndësinë e familjes në shoqëri. Në vitet e fundit, familja shqiptare është duke kaluar një krizë që ja ka ndryshuar përgjithmonë konceptin, në fakt, dikur e përbër edhe nga gjyshrit edhe kushërin, tashmë familja përgjithsisht përbëhet vetëm nga prindrit dhe fëmijët, që s'është daq keq. Gjithashtu sot është dita e ligjit të harmonisë së Keplerit. Për gjithë ju që nuk e dini se çfarë është, ju vjen në ndim. Është 15 maj i 1618-s, Johannes Kepler zbulon ligjin e harmonisë. Pas përcaktimit të dy ligjeve të lëvizjes planetare, Kepler vazhdoi të studionte orbitat e planetave. 10 vjet më vonë zbulon lidhjen midis kohës së orbitës së Tokës dhe distancës së saj nga Dielli nëpërmjet ekuacionit P2 baraz me A3, ku P-ja është koha orbitale dhe A-ja gjatësia e aksit, pra mesatare e distancës nga Dielli në njësi astronomike. Si ishte kjo formula tani që më mëngjesi? P2 baraz me A3. Rreshkiti besoj në mendjen e kujdo. Hop, kaloj. Shiko, ka dhe më të vështirë se kjo. P2 baraz me A3, mos harroni gjithmonë. Po, tani puna është i gjejmë Anë dhe pën? Anë dhe pën. Pën ja dihet, aja kush është? Nuk e di. Shkruaja para alfabetit se e di. Gjatësia e aksit në njësi astronomike. Me A. Gjithsesi. Gjithsesi, nga Kepleri, mirë është të shohim edhe çka ngjarje tjetër pikërisht më datë 15 maj, dhe është dita e çorapeve të najlonit. Për të gjitha ju zonja që çorapet e najlonit i keni mbajtur gjithmonë dhe vionin t'i mbani, sot është dita për të festuar. Deri përpara viteve 1920, gratë vishin me raste çorape thjesht për të mbajtur ngrohtë apo për të mbuluar lakurisin e këmbëve. Dhe në fakt një ndër arsyet kryesore për të cilat vishën dhe sot e kësaj dite janë për të patur një stres që të mban disi më ngrohtë kur zonjat veshin fustane. Për 20 vite të ardhshme, çorapet nisën gjithnjë më shumë të bëshin të dukshme dhe kryesisht prodhoheshin nga pambuku apo mëndafshi, duke i bërë ato të shtrenjta dhe një prodhim luksi. Kjo deri në vitin 1940, kur kompania amerikane DuPont futi në treg çorapet apo getat e najlonit. Për shkak të kërkesës së madhe në Shtetet e Bashkuara, vetëm në një ditë në 15 maj të vitit 1940, kjo kompani shiti mbi 4 milion palë çorape najloni. Tani këto lloj çorapesh ishin të lira, edhe janë të lira, të arritshme për gjithë, por edhe më rezistente. Ky mall nisi të eksportojë edhe në Evropë dhe pjesë të tjera të globit, dhe me hyrjen e Amerikës në luftën e dytë botërore, kompania DuPont ndaloi së prodhuar çorape najloni, duke e drejtuar prodhimin nga parashutat, shiritat dhe litarët e avionëve që i nevojiteshin luftës. Kjo solli krijimin e tregut të si të çorapeve të najlonit, çmimi të cilave u rrit përsëri, madje në dyqanet amerikane ndodhi edhe ajo që konsiderohet si revolta e çorapeve. Situata ndryshoi në fillim të viteve 50, kur çorapet e najlonit dhe getat po reklamoheshin nga yjet e muzikës dhe aktorët më të famshme të Hollywoodit. Prej atëherë ato u bën një aksesor i pandashëm i çdo gruaje dhe ashtu vjen të jetë sot e kësaj dite. Mos krijoni stereotipe se çorapet e najlonit mund t'i veshin edhe burrat. Ndërkohë, Avicii Wake Me Up është e radhës, ne kthehemi vetëm pas pak në program, ndërkohë vijmë me muzikë shumë të mirë. Ja të rikthehemi, ishte Avicii me Wake Me Up, duke uruar që t'ju kemi dhënë pak energji tani në mëngjes. Do t'i dedikohemi asaj se çfarë po ndodh me deklaratat edhe merakun e madh që edhe vetë shoqata shqiptare e turizmit kanë ngritur në lidhje me ndikimin të situatës politike tek turistët e huaj dhe jo vetëm. I rikthehemi në fakt kësaj teme pas 2 muajsh pasi kemi diskutuar dhe një herë ndoshta në një kontekst tjetër edhe në një background tjetër. Operatorët turistik janë duke ngritur alarmin dhe thonë se për shkak të trazirave politike në Shqipëri dhe për shkak të situatës në total, turizmi
është duke u prekur në një mënyrë anë një tjetër, sepse kanë filluar të bëhen anullimet e rezervimeve që mund të ishin bërë për të vizituar vendin tonë nga nordikët, nga gjermanët e shumë turistë të tjerë. Statistikat e Instatit treguan në janar se hyrjet e shtetësve tuaj në vend janë 209.520 persona, dhe nëse bëjmë një krahasim me të njëjtën periudhë një vit më parë, ky numër është ulur me 9.8%. Nëse e mbani mend apo edhe keni diskutuar shpesh me miqtë tuaj, me familjarët tuaj, edhe keni ndjekur dhe në kronikat e lajmeve, nordikët ishin një risi për turizmin shqiptar dhe shfaqin interesin për të vizituar vendin tonë që prej vitit kaluar. Rezervimet e tyre nisin nga maj dhe mbyllen deri në javën e parë tetorit ndoshta, edhe ka patur shumë anullime grupesh, anullime në konferenca e trajnime. Megjithatë, na prek disi, edhe flasim pak për të anullimet all inclusive që do të sillin edhe një xhiro parash paksa më shumë në vendin tonë pikërisht nga këta turistë. Edhe nëse situata bëhet alarmante, pikërisht këtë sinjal alarmi e ngren shoqata e shqiptare turizmit, edhe kryetari i saj Enver Mehmeti ka mbritur në studio për të diskutuar gjërë e gjatme në gjithë të problematik, e cila duhet diskutuar. Kishte ardhur koha për të diskutuar apo jo? Mirëmëngjes, mirë se vjen në program. Mirëmëngjes. A është vërtet dramatike situata saç është ngritur alarmi, saç po ngrihet zëri dhe saç po mundohet të bëhet publike kjo gjë? Jo, unë jam i vetëdijshëm se ky është një problem i madh kombëtar, nuk është i shoqatës turizmit. Industria e turizmit përfshin sektor nga më të ndryshëm në ekonominë shqiptare. Është industria më që jep efekt në ekonominë tonë për momentin, dhe pa diskutim ky është i problem kombëtar dhe nuk është vetëm një problem i shoqatës tonë. Dhe realiteti në ditët që ne po kalojmë është një problem që duhet të preket dhe duhet të trajtohet me seriozitet, pasi turizmi është industria më e ndjeshme e cila ka të bëjë me situatën qoftë politike, stabilitetin politik apo efektet e ndryshme sociale, shoqërore që ne hasim në ditët në përditshmëri. Sa janë anullimet e turistëve? Kjo na bën përshtypje, do të thënë ka një numër të saktë të anullimeve all inclusive, por jo vetëm të turistëve tuaj që janë bërë? Unë nuk mundemi sot të dalim me shifra. Jemi në sezonin më të lartë për ato kompani të cilat punojnë me grupe turistike që prekin lëvizjet në gjithë Shqipërinë, dhe jemi në momentin më kulmor të fillimit të uljes së charterave të parë. Tashmë janë ulur charterat e tregut nordik, të cilët kanë patur dhe vazhdojnë me planet e tyre deri në tetor. Ajo që ne sot duhet të nënvizojmë është efekti që prodhohet sot, i cili për hir të vërtetës në turizëm funksionon ndryshe nga efektet e tjera në industri të tjera. Mbasi planifikimi, çfarë do ndodhi në 2020-ën, në këto vende ku funksionojnë planifikimet e udhëtimeve chartera, qoftë edhe të grupeve, është pikërisht muaji maj deri në muajin korrik. Që bëhet planifikimi për 2020. Ky është një nga instrumentet më sensibël. Dhe kjo është ajo çfarë deri diku i shqetëson të gjithë. Normal, sot ne ndjehemi për ditë në kërkesa për të ditur mbi situatën, as kërkush nga tur operatorët e huaj, sepse ju e dini që pushimi dhe planifikimi në botë është shumë sensibël të kancellosh grupe. Por ata janë shumë të ndjeshëm, turistat e tyre shohin se çfarë transmetohet, dhe ky efekt është shpërndarë në gjithë tregun shqiptar, është prezent në çdo zyrë udhëtimi që merret me këtë biznes, dhe ndjeshmëria e dhënies së informacionit se çfarë po ndodh është shumë e ndjeshme. Ndërkohë që harta evropiane e rrezikut për 2019-ën, pikërisht ekipi i shërbimeve të inteligjencës dhe analizës së Dram Kuzak, platformë botërore për analizë mbi riskun, ka renditur vende duke përdorur 20 shënues të ndryshëm të rrezikut të grupuara në 5 kategori.
kanë konsideruar rreziqet e sigurisë përfshirë krimet e vogla të dhunshme, konfliktet civile, protestat, greva, terrorizmin, rreziqet politike, stabiliteti qeverisë, nivelet e korrupsionit, ndërhyrjet politike, rreziqet mjekësore, rreziqet mjedisore, rreziqet infrastrukturore, përfshirë sigurinë dhe standardet e rrugëve, ofrimin e shërbimeve të tilla si energjia elektrike, krimi kibernetik dhe siguria dhe standardet e aviacionit, dhe Shqipëria renditet në nivelin e rrezikut në të njëjtën ngjyrë me rajonin, duke lënë veç mas Ukrainën, do të thotë, dhe në Ballkan nuk është konsideruar një rrezik i shtuar në situatën e Shqipërisë. Por u ndala këtu pasi një ndër pikat më problematike gjithmonë ka qenë infrastruktura. Dhe nisur edhe nga charterat që ju na përmendët, të cilat kanë zbarkuar të parët, dhe në mos gaboj ka patur pakënaqësi në zonën e Golemit ku edhe kanë shkuar. Nëse do flasim specifikisht për Golemin ose për Durrësin. Dhe në fakt jo në zonën e Golemit, flasim për infrastrukturën apo jo? Po, mund të flasim edhe më gjerë, por ajo që është më e ndjeshme ose eksperiencën e parë ose pritshmërinë më të madhe, ndoshta 35 deri në 40% të turizmit të ardhurave për hir të vërtetës i ka marrë plazhi i Durrësit. Kjo ka lidhje pse? Sepse aeroporti është pikë lidhëse shumë e rëndësishme me këto planifikime dhe njëkohësisht investimet në plazhin e Durrësit kanë filluar të marrin realisht një sjellje e cila plotson kondicionet e planifikimit të pushimeve të detit. Po i përshtaten kërkesave të operatorëve të huaj. Normalisht unë mendoj që sektori privat ka investuar në mënyrë shumë serioze, ka qenë një tendencë pozitive e Shqipërisë në futje në treg në këto 2-3 vitet e fundit, dhe kjo ndjeshmëri ka marrë përgjigje nga sektori privat dhe plazhi i Durrësit, flas që nga zona Adriatikut deri në më poshtë se sa Golemi, deri në Kavaj, është kthyer në një nga pritësit më të mëdhenj. Por ajo që sot është më e ndjeshme, unë përfitoj nga rasti të them këtu, që e kanë dhe naiviteti i sjelljes me të është çudia më e madhe, është rruga dytësore e cila lidh të gjithë hotelet që prodhojnë gati mbi 750.000 net fjetje në Shqipëri. Do të thotë, po ta llogarisësh edhe me dhënat e instatit. Një nga kapacitetet kryesore. Është pa diskutim kryesore. Dhe nëse do të flasim sot për rrugën lidhëse midis këmbit të Kavajës deri në Golem, është e pakalueshme. Është një dramë satire tragjike e cila nuk po pranohet më nga operatorët e huaj, nuk mundemi ta pranojmë as ne më. Dhe kjo sjellje dhe indiferentizëm ka sjellë realisht edhe në nervozizëm të operatorëve. Edhe qytetarët shkojnë kthehen Kavaj, pastaj futen. Po, dhe operatorët e huaj, të cilët kanë ardhur në 2019, shprehen të çuditshëm për këtë naivitet i cili nuk po kuptohet arsyeja pse lihet, ndërkohë që është burimi i të ardhurave kryesore në ekonominë e turizmit. Infrastruktura është një pikë, ama mbesim pak tek ajo që është më interesante dhe e rëndësishme për diskutuar tani, tek situata politike në vend. Edhe se infrastruktura ka çaluar gjithmonë dhe kam përshtypjen të çalojë në vitet që do të vinë. Megjithatë, ju keni vënë re një lloj stepje të turistëve për të vizituar vendin tonë përgjithsisht në për vite elektoral. Ashtu sikur se jemi edhe tani në Prag. Po. Jam i bindur që do të për zgjedhjet, për momentin e zgjedhjeve. Ka një lloj shifre që tregon se si ka qenë nga viti në vit, duke përfshirë edhe vitet elektoral në Shqipëri? Jo, kemi qenë kërkues shumë direkt ndaj politikës që zgjedhjet mos të bëheshin qershor. Është i datë që ndoshta politikës i intereson, por jam i bindur që ne nuk jemi përgatitur që të bëjmë zgjedhje pa zhurmë. Në çdo vit elektoral ne kemi transmetim të jeronës zgjedhjeve në botë dhe unë mendoj që asnjë gjë pozitive nuk ka nga këto zgjedhje me kaq zhurmë, e cila jep efekt të një çudie që në botë zgjedhjet bëhen, mund të vazhdojnë dhe planifikohen dhe në mirë të ekonomisë. 30 qershori ose një korriku që të jemi të sinqert. Zhurma, jo se sezoni veror. Jo vetëm zhurma, por të planifikosh që me një korrik ke zgjedhje, nuk e nxjerr akoma rezultatin, kur një korrik gjithë botën është planifikimi i pushimeve familjare, ku familjet kanë mundësi të pushojnë së bashku, fëmijët janë jashtë regjimit të shkollave. Do të thotë, është për
datës zgjedhje është as pak e logjikshme që kjo do të jepte një çlirim të gjithë qytetarëve të planifikonin ose të ishin në një sjellje ndryshe me sezonin dhe do të jepte pa diskutim dhe një ngjyrim ndryshe edhe me efektin social. A duket ndonjëherë se administrata zgjedhore, sidomos në këtë periudhë, është më shumë e fokusuar tek zgjedhjet sesa tek përgatitja është e gjithë e bllokuar. Unë mund të them që kompanitë turistike po ndjejnë një bllokim total të planifikimit të pushimeve në muajin qershor dhe fillimet e korrikut. Ne dim se si funksionon shoqëria jonë, paniku i vendit të punës, sjellja ndaj responsabilitetit politik. Të gjitha këto japin efektet e tyre. Kështu që ka një pengesë të madhe në planifikimin e pushimeve, në sjelljen ndaj planifikimit të tyre dhe kjo pa diskutim që është e ndjeshme. Po nga ana tjetër, vendet e zhvilluara absolutisht që kanë një vëmendje të shtuar në reforma, në politika subvencionuese, në iniciativa që përkrahin edhe ndihmojnë operatorët turistik, duke ja bërë më të lehtë dhe joshës ofertën më pas turistëve, si për shembull ata që ka vende të tilla që stimulojnë turistët që qëndrojnë më shumë se 3 net, duke krijuar ulje, subvencione. Po në Shqipëri çfarë ndodha? A ka iniciativa të tilla ose është diskutuar që të ketë edhe? Jo, Shqipëria është pa diskutim vendi i fundit në traditë ose në statistika për turizmin. Kjo krahasuar qoftë me një vend shumë të vogël që kemi komshi, që është Maqedonia, e cila në kohën e Jugosllavisë ka qenë e prekur nga një turizëm qoftë me liçenin e orit. Dhe shumë shpesh janë dëgjuar krahasime subvencionimit ose të politikave, jo vetëm Maqedoni, po dhe më shumë në botë, është e detyrueshme që ta subvencionosh turizmin në politikën që ti ke në atë zharm kryesor që ti do të japësh ngjyrim, dhe unë mendoj që tani që janë krijuar numrat, shifrat, reagimet e para, ne jemi akoma vendi i vetëm që nuk kemi politika stimuluese, por mendoj që kjo me pjekurim... Dhe lehtësia fiskale nuk ishte keq. Lehtësi fiskale, turizmi ka patur një goditje shumë pozitive, hoteleria mori 6% në këto 2 vitet e fundit, ky është një efekt ekstremisht pozitiv. E kemi kërkuar këtë ta përdorin në gjithë elementet e tjerë të turizmit, qoftë në për restorante, qoftë edhe për zhanër të ndryshëm të funksionimit të turizmit. Por mendoj që ajo që është më kryesorja, kur ti ndërton një database që ke prioritete se ku në ç'efekt të industrisë ju doni të investoni, atëherë fillon dhe planifikimi i subvencionimit ose i krijimit të lehtësierave. Ne jemi vendi i fundit në Europë, i cili po prodhojmë për herë të parë këto të dhëna, dhe këto të dhëna ndoshta do të rrisin përgjegjësinë e sektorit privat në kërkesë ose të veprimit politik, pasi na besoni që në shoqatën tonë ka një prioritet që nuk mund të bësh turizëm nëse nuk ecën me politikat qendrore të vendit, sepse ato shkojnë në linja të ndryshme. Turizmi është pa diskutim duhet përkëdhelur në këto vite, është shumë i brisht dhe nëse ne e veprojmë në mënyrë të papërgjegjshme, efektet e turizmit nuk do të jenë sot. Nuk do të jenë sot. Jo, më besoni që nëse dikush flet për çfarë do ndodhi dhe sa grupe kancellohen sot, unë do të thoja që kjo është këndvështrimi më minimal. Ajo që do ndodhi është çfarë po planifikojnë pushuesit e huaj për 2020-ën. Dhe kur sot ulen në tavolinat e tyre në Suedi, në Gjermani, në Francë apo Itali, ata e konsiderojnë sot Shqipërinë të rrezikshme dhe ky efekt jepet për vitin 2020. Do thotë, ndjeshmëria më e madhe e turizmit do të jetë numri dhe ardha e tyre në 2020-ën. Të gjithë po sakrifikojnë, të gjithë po mundohen të planifikojnë që pushimet e planifikuara, sepse kanë kosto të cancellohen edhe për operatorët e huaj. Absolutisht. Do thotë një charter i filluar nëse sot cancellohet, është një dramë financiare që me një warning e nxjerr Shqipërinë për shumë vite jashtë hartës turistike. Prandaj edhe duhet jemi shumë të kujdesshëm kur flasim se çfarë po ndodh me turizmin, sepse kjo që po ndodh sot do të ketë efektin në 2020-ën. Këtu fillon problemi dhe nëse turizmi bie dhe konsiderojnë para 2020-s se pa konsideruar vitet në vijim. Po flasim aktualisht, do të thotë planifikimi i pushimeve në gjithë botën e zhvilluar të turizmit bëhet sot. Ama këtë vit nuk kemi patur atë klipin promovues të përvitshëm në prag sezoni,
Për perlën e Ballkanit, jo, nuk e kam parë, ndoshta kemi qenë zënë me protesta apo me situatën politike, nuk kam parë asnjë klip. Nuk ka patur. Ne jemi duke u munduar të marrim atë emrin, ngjyrën në turizëm. Janë vite shumë të bukura për një fillim, por kanë nevojë për shumë ngjyrim dhe për shumë. Po pëlqeu fjalia duhet përkëdhelur? Duhet përgëdhelur sepse është i brisht aktualisht. Është e vërtet efekti që ne japim nëse flitet me numra. Sot përfituesit jemi edhe ne këtu indirekt të turizmit. Më lejo një moment, do me thënë brishtësia dhe teksa ne përgëdhelim turizmin në hapa shumë foshnjarak ende, ashtu siç ju thatë vetëm në nisje, kontributi total i turizmit për ekonominë e vendit është 45 miliard lekë. 2.8% e PBB-s. Ndërkohë që vetëm akomodimi është 8.9 miliard, shërbime ushqimi janë 30.7 miliard, duke konsideruar të gjitha operatorët, restorante, gjithçka. Ka ndërkohë që agjencitë e udhëtimit, operatorët turistik, makinat me qira e gjithë aktivitetet e tjera të shërbimit, të lidhura pikërisht me këtë pjesën e rezervimit janë 5.6 miliard. Domethënë, është një ndër industritë më të mira në fakt që ne kemi për para në këtë vend. Jo, ne duhet të jemi të sinqertë. Unë nuk flas nga zgjedhja që unë kam në këtë fushë, por unë prej vitesh kam ngulur dhe kam ngul që ne nuk kemi të ardhur tjetër. Ne kemi një fatmirësi që shumë pak vende kanë me këtë klimë dhe me mundësi të një integrimit të turizmit kulturor, malor dhe detar, dhe mendoj që jo vetëm kaq, por të veprosh në këtë sjellje ndaj turizmit me këtë klimë, është një çudi e cila mendoj që ka dhe kjo nevojë për një studim vetë. Edhe kur të bëhet ai studim ne do t'ju mirpresim që ta diskutojmë bashkë në studio dhe ne shpresojmë që kemi një situatë po edhe më të mirë. Ju falenderojmë shumë që ishit me ne këtë mëngjes për të folur për turizmin. Mirë. Tani është Ylli Limani që vjen me harrom, pak reklama dhe më pas lajmet për të rikthyer sërish në Wake Up. Mos u largoni që ndroni me ne. Unë jam Aniba me këto janë lajmet e orës 8. Partia Demokratike do të mbledhë sot forume drejtuese për të formësuar vijimsinë e aksionit politik. Ishte vetë kryedemokrati Lulzim Basha që njoftoi mbrëmbledhjen ku siç tha do të pranishëm për një konsultë dhe aleatët e opozitës së bashkuar. Në fokus do të jetë agjenda dhe protestat e qytetarëve. Ky është momenti për të intensifikuar betejën tonë, tha Basha. Sot mbërrina dhe trupi pajeti major Klodian Tanush Shtivrar gjatë misionit të NATO-s në Letoni ku humbi jetën edhe 9 etarja Zarifa Hasanaj. Arkmorti mbërri në Rinas rreth orës 12:45 minuta me avion ushtarak. Homazhet për major Tanushin do të zhvillohen nesër paraditet e Muzeu Historik Kombëtar për të prehur më pas në varrezat e dëshmorëve. Telefonatat me roaming mes Shqipërisë dhe Kosovës do të reduktohen duke nisur nga gjysma e 2 të qershorit. Tarifat e roaming do të eliminohen duke bërë që thirrjet të jenë deri në 10 herë më lirë ndërmjet kompanive celulare në Tiranë dhe Prishtinë. Përfituesit e parë do jenë pushuesit nga Kosova. Më pak se 2 javë para zgjedhjeve europiane, komisionerja e drejtësisë së Bashkimit Evropian Vera Jourova paralajmëroi për rrezikun e manipulimit nga Rusia. Për politikanen çeke, fushatat e organizuara të dezinformimit synojnë të konstatojnë polarizimet në shoqëri dhe të intensifikojnë ato. Sipas ekspertëve, lajmet false mund të kenë ndikuar edhe në debatin e referendumit para Brexit në Britani. Qeveria britanike vlerëson të domosdoshëm ratifikimin e marrëveshjes së vendit nga Bashkimi Evropian para pushimeve verore që zakonisht fillojnë në mesin e muajit korrik. Gati 3 vjet pasi qytetarët votuan pro largimit nga bloku, ende nuk ka dakordsi mes politikanëve britanik se kur dhe si do të ndodhë ky proces. Kryeministrja Theresa May nuk ka arritur ende të bindë ligjvënësit për të votuar marrëveshjen e saj të Brexitit. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.